Umori dhe vendimi i 5, e shpejt mund pësoj edhe i 6. Ky nëse merret parasysh ankesa e kompanisë Rafi SHPK kundrejt shpalljes së hidrotermit si fituesi i tenderit për ndërtimin e spitalit Nona dhe Fëmijë në Prizren. Këto dy kompani, e para e Hadbytyçit dhe e dyta ministrit e ekonomisë Blerim Kuçi, kanë një vit të gjysmë që shtyhen mes veti, së cila do të kryejë këtë projekt prej rreth 5 milion eurosh. Biznesi qeveritarit në dy raste ishte refuzuar nga autoriteti kontraktues në këtë çështje, që është shërbimi spitalor klinik universitari i Kosovës, për shkak se ishte vlerësuar si i papërgjeshëm, ani se kishte ofertë më të lirë për 120.000 euro. Por data 28 korrikut, vetëm 3 ditë pasi Rafit u dha tenderi për herë të tretë, u ndryshua vendimi dhe puna u dorëzua hidrotermit, që në ndërkohë arriti ujdi me administratën tatimore për të paguar borxhin prej 136.000 eurosh që i detyroi shtetit. Megjithkëto, procedurat janë stopuar sërish pasi Rafi parashtroi ankesë u eliminua padrejtisht. E ky autoritet i ka arsyetuar vendime të shumta të marra brenda pak ditësh me atë, se ato janë në përputhje me ligjin e prokurimit publik. Më 24 korrik është shpallur fitues kompania Rafi 2 dhe është eliminuar kompania më e lirë Hidroterm. Me arsyetimin se nuk e ka përmbush kushtin e qarkullimit financiar, kjo kompani ka bërë kërkesë për rishqyrtim sipas nenit 108/A të LPP-s duke bashkangjitur një interpretim të ATK-s me të cilin e bën të përgjithshme. Me 30 korrik, AK, SHSKUK e shpall fitues kompanin Hidroterm si të përgjithshme me çmimin më të lirë, ashtu siç ka qenë kriteri dhënjes në dosjen e tenderit dhe njoftimin në kontratë. Procedura të ndërtimit të spitalit ka nisur në vitin 2018 e prej atëherë krahas 5 vendimeve të SHSKUK-s u morën disa sosh edhe nga organi shqyrtues i prokurimit publik.